Pas një mosmarrëveshje me këngëtaren Filloreta Raçi, e njohur ndryshe si Fifi, Egli Tako ka vendosur të bëjë një hap tjetër drejt karrierës së saj muzikore. Ka qenë vetë ajo që e ka konfirmuar një gjë të tillë përmes një reagimi shumë të matur ku fjalët u vërejtën qartë që i pati të zgjedhura me kujdes. Ajo ka vendosur t'i besojë rrugëtimin një tjetër shtëpie mediatike. Egli Tako së fundmi ka qenë mjaft e angazhuar duke punuar për projektet e saj të reja. Pas dy këngëve që lançoi, ditën e djeshme ajo ka zbuluar se edhe e treta është e radhës që do të publikojë së shpejti. O jetë, po vjen kënga e radhës. Me kë? Shkroi përbri postimit duke e lënë enigmatike këtë pjesë. Pas këtij veprimi të Eglit, një numër i madh i ndjekësve aluduan për emra të mëdhenj të skenës, që Egli Tako do të bashkëpunojë, por kjo mbetet të shihet në vazhdim. Por një gjë është e sigurt, kënga e radhës do të jetë në bashkëpunim.